Jemi rikthyer në studio dhe sot do flasim për shëndetin oral për grup mosha të ndryshme. I kemi dhënë vëmendje të gjitha moshave. Dhe kam kënaqësinë që kam në studio doktoreshën, mjekën stomatologe Aida Sadiku. Faleminderit që keni pranuar ftesën dhe të japim plot këshilla sot për shëndetin oral, doktoresha. Faleminderit juve. Faleminderit. Le ta nisim me të vegjlit. Kur duhet të vinë ata të njihen me mjekën stomatologe? Cila është mosha më e mirë? Fillojmë aty. Është pikërisht ajo faza e parë kur fëmia ka një prezantim me mjekun dhe më e rëndësishmja që realisht lëgjurëm në fakt, ashtu si kur në kanë ndërën e dikur në fëmirin tonë. Praktikisht, në moshat, kur kanë filluar të dalin, të eruptojnë dhe mbët e qumshit, është rëndësishme që prindrit të kujdesen dhe ta drëgojnë fëmin e tyre tek mjeku stomatolog, në mënyrë që të kryojt një mardhënje sa më e ngusht në një person ku ata vetë mjekohen, në mënyrë që shëmbulli prindit tjetë normalisht për fëmijën, diçka që nuk e frikson, diçka që e bën atë që në një moment të dytë ai të vi sërish në klinik. Pra, një vjeç është pothuajse mosha e, si thua, e këshilluar, por normalisht nuk është që kemi ndonjë vizit do me thënë se, thjesht shikojmë, ekzaminojmë dhëmbët e qumshtit, shikojmë pjesën e gingivave, shikojmë raportet ndërnofullore, zhvillimin, rritjen e këtyre. Në këtë faza, mund të shikojmë edhe ndonjë deformim, diçka tek të vegjli, doktoresha? Është a i paraprim ndonjë problematika? Pa diskutim, shikojmë kryesisht pjesën strukturën, se si janë ndërtuar raportet kockore, indet e buta, strukturën dentare. Po, pa tjetër, shikojmë, vlerësojmë, pikërisht, kjo është arsyeja pse neve i sjellim fëmijët të mosha kaq të vogla në klinika dentare. Sepse mund të thonë prindrit në moshën një vjeçar nuk mund të ketë ndonjë impakt madhor dentisti, sepse fëmia akoma nuk ka arritur të kuptoj frikën ndoshta, tipike të dentistit. Është e vërtet, po duke qenë se bëjmë vaksinat her pas hershme dhe ne kemi ato uniformat standarde të mjekve, dhe janë të frikshme edhe për fëmijët në ato moshë. Dhe qasja është shumë e rëndësishme. Po, mi sigurisht. Qasja e parë që krijohet me fëmijën dhe dentistin ka shumë rëndësi. Duhet të jetë një vizitë në trajt loje praktikisht, duke i treguar se çfarë bëhet me ndonjë dhurat, me ndonjë gjë, duke lënë ti preki vetë dhe të shkruaj atë kureshtje që kjo bën këtë gjëra të vogla për të vlerësuar atë raportin pozitiv që duhet krijuar dhe për të dhënë maksimumin asaj marrëdhënie në mënyrë që ai nesër pas nesër mund ta kërkojë dhe vetë, sepse lë atë impaktin pozitiv dhe patjetër që vazhdimësia dohet po pozitive. Doktorishe, le të flasim edhe për higjienën orale pikërisht në këtë grup mosh, pra tek të vegjlit. Kur duhet të nisin prindërit, le të themi, me lojrat e para për të larë dhëmbët e të vegjlve të tyre? Fillimisht është kujdesi i nënës primari, që në fazë të hershme, sepse njihet karjesi i biberonit, po qoftë edhe nga gjithdhënia fillon dëmtimi i strukturave dentinare. Kështu që prindrit praktikisht edhe pa eruptuar dhëmbët, mund të bëjmë pastrimin e mukozës orale të indeve të buta, në mënyrë që të kemi një higjienë shumë të mirë dhe të kemi kushte sa më optimale për eruptimin e dhëmbëve të qumshtit. Kështu që në moshën 6 muajsh kur kanë filluar të dalin kicat e parë, praktikisht duhet ta mësojmë me fuqi. Ta vëmë të luaj me fuqën, me sasi fare të vogla pas të dhëmbësh, pa përbërje fluori, është shumë rëndësishme të kësët kjo, sepse fëmija nuk e kanë shie shumë të mirë, kanë aroma shumë të këndshme, fëmija e gëlltit këtë duke mos e vlerësuar situata dhe nuk arrin dot që ta kuptoj nëse duhet ta nxjerr, ta shpërndar. Dhe prindi nuk e shmang dot. Për këtë arsye duhet sasi minimale, fare minimale të pastave të dhëmbëve pa fluor deri në moshën 3 vjeçare. Mbas moshës 3 vjeçare praktikisht duhet filluar përdorimi i pastave me fluor sepse shkoshjen e kupton dhe nuk mund të ndodh kjo mbidozimi i fluorit. Për këtë arsye është ky lloj kujdesi deri në moshën 3 vjeçare. Deri në moshën 7 apo 8 vjeçare prindrit duhet të jenë mbas fëmijës në sensin ta vlerësojnë higjienën orale që fëmia bën për të evituar të gjitha mundësitë e krijimit të kaviteteve në strukturën dentare, po jo vetëm për strukturën
shëndetare, por dhe për indet për rreth, indet e buta, mukozën, gjurën, plak të tila që mund të mbi vendosen, lacerimet e gingivave si pasoje krimit të plakave bakteriale mbi mukozë, apo qoftë mbi sipërfaqe dentinare. Higjiena është e rëndësishme që në moshat e hershme. Doktor Isham, cilat janë rekomandimet tuaja për sa i përket pastave të dhëmbëve? Ju thatë pak më parë për një grup moshë të caktuar, por le ta zgjerojmë tashmë bisedën tonë edhe tek grup moshat e tjera. Pra, cilat janë rekomandimet tuaja për pastat cilësore që edhe dhëmbët tonë le të themi të jetojnë shëndetshëm? Atëherë, po flasim më gjatë. Për patjetër, po flasim për praktikën e përditshme. Në praktikën e përditshme është e rëndësishme që gjithë ne të përdorim pasta me bazë fluori, atë që tham, sepse krijohet një mineralizim i strukturës dentinare nga përbërja e kësaj substance në pastat e dhëmbëve. Nuk po flasim për emra konkret, por kryesisht të gjitha pastat kanë fluor në përmbajtjen e tyre. Kjo është higjiena e përditshme. Pastaj, në përsi të problematikave që çdo individ ka, problematika të gingivave, të ndjeshmërive, të duham pirjes, të njollave që kryojnë mbi sipërfaqen e dhëmbëve. Pastaj përbërësit e tjerë pra do të vinë në bazë të vlerësimit që pacienti do të bëjë tek mjeku stomatolog. Dhe praktikisht rekomandojnë dhe sugjerojnë pasta të ndryshme për atë problematikë konkrete që çdo individ ka, çdo pacient ka. Duke qenë situata të ndryshme, nuk mund të themi që duhet të përdorim këtë pastë si mjekim. Për shembull, në rastet të gingiviteve apo inflamacioneve apo gjakderdhjeve të mishave të dhëmbëve, ka pasta specifike që ka në përbërje të tyre agjent të fort baktericid, por nuk duhet ta përdorim në vazhdimsi për arsye edhe të një far toksiciteti që këto pasta kanë. Kështu që pra ka një afat të caktuar edhe për këtë pikërisht. Prandaj duhet i ndajmë në problematika të ndryshme. Në këto kushte kjo pastë ka një limit kohor, 2 javë, 3 javë dhe pastaj vazhdohet me të njëjtën rutinë që tham pas të, për të mbrojtur strukturën e smaltit. Ndërkohë për pacientët sensitiv, në këtë rast duhem përdor pasta të tilla, po për një kozgjatje më të madhe, në mënyrë që të evitojmë këto ndjeshmërit e ushqimeve të ngrohta, apo dhe të ftohta, apo të pijeve, apo dhe qoftë edhe kontaktin që mund t'japi furça në momentin që pacienti tenton të bëjë higjienën orale. Ndërkohë për fumatorët, njollat mbi sipërfaqet e dhëmbëve, këto janë pasta specifike të tjera, në fakt me përbërës të tjerë, specifikisht për problematikë që pacienti vuan në thonjza. Kështu që janë të ndara në varësi të problematikave që çdo individ paraqet në momentin që ekzaminohet në studio dentare. Doktor Isha, do flasim edhe për sedacionin, për qetësuesit në saktë. Kur janë të rekomandueshme dhe çfarë informacioni paraprak duhet të kenë pacientët kur vinë tek ju? Është nga teknikat që praktikisht për të gjithë pacientët odontofobik është zgjidhja ideale, që pacienti mund shkoj pa frikë te dentisti të kryejë të gjitha ato procedurat invazive apo qoftë edhe ato më të lehtat dhe të mos mbajë mend asgjë nga një eksperiencë negative kaluar dhe të kthehet sërish tek aktiviteti. Mjeku i vet, jo, flasim në klinikë të rikthehet, sepse këto ankthet apo streset apo ngarkesat psikologjike në poltronën dentar realisht janë masive dhe teknika e sedacionit është diçka e re dhe praktikisht e relakson pacientin, është në gjendje që të komunikoj me mjekun, mund të injektohet dhe anestezia dhe praktikisht injektohet anestezia, por pacienti nuk është që ka një merë këtë feedbacku negativ nga gjithë kjo procedur, nga gjithë kjo ndërhyrje. Kryet në kushte të një klinike të situese të specializuar me prezenca një anestetisti, sepse duhet dhe një anamnez shumë e mirë në rastet që neve tentojmë ose vlerësojmë që duhet bërë sedacioni. Sigurisht, prandaj thash edhe informacioni është shëruar. Patjetër, është një substancë përbërëse që inhalohet, merret me atë rrugëve të frymarrjes, oksidi i azotit, e cila nuk krijon as varësi dhe në momentin që del pacienti kthehet normalisht rutinës së tij të përditshme. Por ka kryer një ndërhyrje që se presupozohet që deri dje nuk arrinte dot ta bënte, nuk e pranonte dot. Është gjend vend të konsiderueshëm në mjekësinë dentare.
kjo përfshin edhe moshat e vogla apo mund të fillojë që në moshat 4 vjeç dhe më lart për të kryer të gjitha llojet e procedurave pa kaluar këto trauma tek dentisti. Pikërisht, po. Qoftë edhe në rastet më të lehta, për shembull marrja një mase, diçka që pacienti thot do më vendosësh atë gjë në gryk, o bobosi do ta duroj apo diçka të tillë dhe realisht nuk e pranojnë. Dhe kjo është sfida optimale që pacientët realisht e kërkojnë. Doktorisha, janë shumë në trend dhëmbët shumë të bardhë. Shohim gjërësisht në ekrane, njerëzit kudo, i pëlqejnë, natyrisht, ndonjëherë edhe të egzageruar, por në fakt nuk e di çfarë mund të na thoni për këtë, pikërisht për këtë trend të viteve të fundit. Mjekësia estetike, stomatologjia estetike, është e pashmangshme, sa vjen dhe kërkohet. Kërkesat janë në shtim, në përditshmëri, nga pacientë që praktikisht edhe kanë mundësi ta bëjnë këtë pjesën e zbardhimit, edhe s'kanë mundësi ta bëjnë, duke mos ditur, duke mos e vlerësuar gjendjen dhe kushtet e veta dentare për të kërkuar një gjë wow. Por praktikisht është nga ato procedura që është pasoja që ne mund ta përdorim dhe mund ta aplikojmë, mund të themi tek të gjitha ata pacientë që nuk kanë dëmtime, që nuk kanë mbushje në sipërfaqet e tyre, po flasim nga premolarët në premolar, që praktikisht në një buzëqeshje ekspozohen minimalisht 10 apo 12 dhëm dhe duam të zbardhim këta dhëm. Është e rëndësishme që të mos kemi mbushje mbi sipërfaqet e këtyre dhëmve. Trajtime estetike, faceta, dhëm të dekoloruar për arsye të ndryshme, devitalizimet apo trajtimet apo korona të vendosura për arsye sepse këto nuk ndryshojnë nga zbardhimi. Zbardhimi duke vepruar në strukturën dentare depërton dhe çliron molekula oksigjeni të cilat më janojnë këto molekulat e tjera të ngjyrosura mbi sipërfaqen e dhëmbit, në brëndësi të dhëmbit, duke bër zbardhjen në ngjyrë të strukturës dentinare. Por ama nuk kemi bërë një ndryshim invazive. Kështu që në këto kushte ndryshon ngjyra vetëm e dhëmbit. Nuk kemi një risk për këtë procedurë që po bëjmë, sepse ka përbërës të tillë në substancat që ne përdorim, të cilat përkundrazi mbrojnë dhe sipërfaqen e dhëmbëve, duke krijuar stresa mbrojtëse në saj të këtyre përbërësve specifik në strukturë kundër pjesës prishjes, kundër kariesit, duke bërë dhe një mineralizim të strukturës së jashtme të sipërfaqes së dhëmbëve. Dhe pastaj marrim ato buzëqeshjet e bukura që praktikisht të gjithë i duam. Doktoresha, po në rastin e humbjes së originalitetit të dhëmbit, pra ajo mbardhësia ekstreme, dhe nëse pacienti është penduar, e bëj këtë pyetje për të ditur edhe jetgjatësinë e zbardhjes së këtyre dhëmbëve. Çfarë ndodh? Jetgjatësia është diçka që praktikisht pacienti e pëlqen. Ka një duhet limituar në të gjitha këto dhe varet praktikisht nga të gjithë mënyra e jetesës së pacientit, nga ushqyra që e bën, nga konsumimi i pijeve me ngjyrë, nga higjiena që ai ka pa diskutim. Praktikisht kjo ngjyrë që ne kemi realizuar mban deri në 2 vite, gjithmonë duke ndihmuar nga pastat me efektin zbardhues, të cilat e ruajnë në maksimumin e vet këtë ngjyrë që ne kemi situash këtë gjë që ne kemi arritur me anë të kësaj procedure të zbardhimit, por duhet të ndihmuar. Gjithsesi pas 2 vitesh pacienti kërkon prap këtë lloj trajtimi për ta ruajtur këtë ngjyrë të bukur, këtë ngjyrë të bardhë dhe buzëqeshjen që e ëndrave, le të themi. Po, që shkëlqen shumë. Realisht. Por nëse do të bëjmë një krahasim midis facetave dhe zbardhimit të dhëmbëve, edhe asaj që është shumë e rëndësishme për ruajtjen e dhëmbëve tonë, shëndetit të këtyre dhëmbëve që ne kemi, çfarë rekomandoni, doktorisha? Kë peshonim? Të gjithi duam të bukur, të mëdhenj, të bardh, si thuash, që kur të buzëqeshësht, thonë, wow, vërtet, sa bukur dukesh. Ndahen të dyja këto rrugë, ndryshe është zbardhimi, ndryshe janë facetat. Në zbardhimin e nuk dërhyjmë fare në strukturën dentinare, nuk e limojmë dhëmbin, nuk e prishim atë sipërfaqe, thjesht i ndryshojmë ngjyrën, as formën, as nuk preket që të cënohet në sensin për të riskuar diçka në këtë rast, në zbardhim. Ama në rastin tjetër, kur duam një perfekcionim të buzëqeshjes,
facetat janë tjetër gjë. Ne ndryshojmë formën, ndryshojmë strukturën e dhëmbit, madhësinë e tij, ngjyrën që duam t'i japim në këtë rast, dhe kjo është një ngjyrë e përhershme, sepse facetat praktikisht në kushtet e kontrolleve të vazhdueshme në një gjën shumë të mirë ruajnë këtë ngjyrë dhe është diçka që ti nuk ke nevojë ta ribësh për një kohë të shkurtër. Zgjat në kohë, mesatarisht 8-10 vite, kështu që janë dy gjëra të kundërta që arrin një rezultat shumë të bukur, por në rastin e zbardhimit ne kemi ruajtur atë që është naturaliteti, që është dhëmbi vetë pacientit, ndërkohë që në rastin tjetër e kemi dëmtuar, sepse sado të përpiqemi që t'i ruajmë këto sipërfaqe të paprekura dhe në rastet më të mira të mundshme, prapë do aplikojmë një ngjitës mbi sipërfaqen e dhëmbëve. Dhe kurse si ai dhëmb nuk do jetë më si në rastin e parë kur është i patrajtuar fare nga ana e mjekut. Është ndërhyrje invazive. Për këtë arsye unë peshoj më shumë nga ana e zbardhimit profesional patjetër. Së dhëmbit patjetër. Insistimi duhet të jetë shumë i madh. Po kur folim pak më parë për atë perfeksionin, të drejtimit të dhëmbëve, të uniformitetit, për të patur një buzëqeshje unike, dalim tek ruajtja e shëndetit të dhëmbëve, por si me drejtimin ndoshta të dhëmbëve? Patjetër, është. Atëherë cila është mënyra më e mirë? Kë rekomandoni ju? Dhe ku qëndrojnë ndryshimet e disa teknikave që tashmë ofrohen? Ta fillojmë tek të vegjlit prapë sërish. Jemi tek mosha, flasim që fëmijët kanë arritur erupcionin ose janë në stat të tillë në mosha 10 vjeçare deri në 12 vjeçare janë në stat të tillë që kemi eruptim të dhëmbëve të përhershëm. Në këtë fazë deri në moshën 14 vjeç një pacient i vogël ka gojën të mbushur me dhëmb. Ndërkohë, shohim dy situata në këtë rast kur pacientin e kemi në klinik. Shohim raportet kockore të fëmijës, të dy nofullave, të nofullës sipërme, të nofullës së poshtme, shohim profilin e fëmijës, shohim raportet transversale të këtyre dy nofullave, madje prindi e sjell për tjetër arsye, e sjell se thotë këtë dhëmbin këtu e ka të shtrëmbur, ky dhëmbi këtu s'po i del. Jo, nuk vlerësohet vetëm kjo. Në këtë periudhë vlerësohen të dyja situatat, si ato kockore dhe ato dentare. Kështu që e rëndësishme është që të korrigjojmë këtë defektin kockor, ndërkohë që defekti dentar mund të korrigjohet edhe në një moshë madhore. Do të thonë aparatet fikse vihen edhe në mosha madhore. Ama në fazën e rritjes ne shfrytëzojmë këtë fazë për t'i dhënë prioritet dhe zhvillim asaj baze kockore e cila nuk është zhvilluar tashmë. Kështu që këtu fillojmë me aparatet funksionale dhe të lëvizshme, që janë ato që përgjithsisht përdoreshin që në kohët e hershme, në sensin në fëmirin ton, na kontrolloni dhe thoshim nofullën e poshtme e ka më të zvogëluar, duhet ta stimulojmë, apo nofullën e sipërme ka shumë të ngushtë, duhet ta zgjerojmë. Do të thonë, rëndësia qëndron tek faza e rritjes, më shumë se sa për të rregulluar këto trashëgimni tek këtyre defekteve, më shumë se sa tek drejtimi i dhëmbëve, sepse me drejtimin e dhëmbëve mund të merremi edhe në një fazë të dytë. Ama fazën e rritjes duhet ta shfrytëzojmë pikërisht në pikun e saj, se arrim pikun dhe pastaj ne nuk bëjmë dot ndërhyrje tek kjo pjesë kockore. Nuk kthehemi dot mbrapsht. Dhëmbët drejtohen, por ngelen gjëra të vogla pastaj që përgjithsisht pacientët nuk i vënë re, po mjeku e vlerëson dhe është diçka që nuk e ribën dot më në një moshë më të avancuar. Kështu që aparatet janë të rëndësishme të vlerësojnë që nga mosha 8 deri në 12 apo 14 vjeç, si për fëmijët në gjinin femorore dhe për fëmijët në gjinin mashkullore. Të dyja rastet janë duhen vlerësuar në fazën e rritjes. Më mirë braketa apo maskerina? Kanë diferencat e tyre, kanë indikacionet e tyre, por praktikisht braketat po lihen, po më njanohen, si ato qeramiket dhe ato metaliket që janë më pak estetike, le të themi. Kanë punuar mjekët me trajtime të tilla dhe pacienti në qënë fillim trajtimi thotë, po unë si do dalë në fundë? Ti nuk e di, në sensin ti e di, por nuk ja thua dot me fjalë. Ndërkohë që në maskerinat është një teknologji shumë e avancuar, që praktikisht ne e kemi në një format tridimensional, në një skanim të bërë, dhe pacienti e shikon në rezultatin se si është dhe se si do dalë në fund të trajtimit.
ka privilegj një kohë më të shkurtër, ka privilegj heqjen e maskerinave, ka mundësinë e heqjes së këtyre dhe larjen e një higjiene perfekte, sheh rezultatin dhe mezi pret që të arrijë ky rezultat final dhe punon në një mënyrë që ti thua, nuk e kishe ditur që ky është pikërisht ai bashkëpunim që ti kërkoje me pacientin tënd. Se kur bëhet fjalë për braketat që ne i ngjisim, higjiena lë për të dëshiruar për arsye të kushteve shumë të mira që kanë të gjithë këto tela ngjitsa elastike dhe realisht ndikojnë negativisht tek shëndeti i dhëmbëve. Maskerinat janë një trend në rritje në kohët e sotme dhe praktikisht përdoren shumë, kërkohen shumë. Dhe padukshme. Dhe janë sigurisht estetika. Te estetika jemi gjithmonë të fokusuar që rezultati tjetë si thua në një kohë më të shkurtër dhe praktikisht pa këtë si thua pozicionimin që o kam tela, jo nuk qesh dot për kaq kohë, për x kohë. Aty mund qeshësh dhe mund ta vlerësosh situatën tënde në progres, sepse ky dhëmb i ka qenë këtu, spostuar, ka lëvizur, kështu që janë gjëra që praktikisht pacientët i mezi presin të shikojnë në trajtimin e tyre. Doktor Isha, faleminderit për të gjitha informacionet që transmetuam sot në emisionin Diagnoz. Ishte kënaqësi që ju kisha sot. Gjithashtu edhe për mua. Shikues të nderuar, ju vjonit në ndiqni këtu në emisionin Diagnoz, si çdo të shtunë, në orën 18, e ne vjojmë të tjera intervista, do të kemi hapsirën ton publicitare, do rikthemi sërish në studio me të ftuarën tjetër. Vjonit në ndiqni.